Dhe unë po ju lexoj nenet të cilët ai udhëzimi i zotit Basha i shkel. Është neni 1 ku parashikon që forumi rinor i FRPD-s është një organizat politike shoqërore e të rinjve shqiptar me prirje të qendrës të djathtë që në partneritet me Partinë Demokratike mundson pjesëmarrjen aktive në tërhiqen politike shoqërore ekonomike të vendit. Domethënë është organizat politike partnere. Vendimi i kryesisë së FRPD-s i referohet për duke konsideruar nul veprimin, aktin, lajmërimin që duhet të kryetarit ndetyr Basha. Në këto momente, kryesia FRPD-s e gjykon të papërshtatshme futjen në zgjedhjet të forumit, duke qenë se Partia Demokratike ndodhi një krizë të thellë. Dhe ne duhet ta shohim atë. Nëse kryetari ndetyr nuk e shef, i bëj thirrje edhe njëherë ta shoh dhe të tërheqë udhëzime të cilat përçajnë forumin rinor të Partisë Demokratike, përçajnë trupën zgjedhore të PD-s dhe thyen dinjitetin e një organizate partnere.